Quelli youtubera, quelli gamera, Mr. Gamecast TV, unë jemi si jemi të dy shtume e Donin edhe me Eronin, Battlefield 4. Sa herë e shtim këtë Eronin qëtu me neve në qëtë qëtë map e ka të preferume? Ozë? Full jena, serveri jo full. Që sa jemi të prit me ardhë dikush këto na kërkush së ka vjen? Ka vjen kërkush jo, as me helikopter. E po full është që di, pet, pet ndohet e pash një helikopter. Po. Lergë është. Që po erdhen me helikopteri. Qërë, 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 jakti. Mirë se erdhen vdekjes. Qërë dhe një nërti. Për tresh, ade për tresh. Herqë. Ja, se qujti që ka smerë. E, po dona me hu që të pozna. Jo që mi bo, po punoni, punoni, punoni. Po më bëtën të më gjujtë të burë. Pes vetë të më gjujtë të burë. Punoni mëra djallë, se ku e mora qëtë armë, që e zekë kjo veç për afer është. Spet pa. Na mërën bazë, na mërën. Një e bona elimination në ftyrë, zëllusht. Që kjo me helikopter, që kjo me helikopter, shkatrojo. Po që kjo me helikopter venë se mu që me na pështu në eve. E, që më ndohës. Hate helikopter vlo, pështona. Po që vartë në spajrë për dhjo. Po, po, për t'ja shtin lift një unit. Kuuu, lift ja shtin asodhen. Sa shna vinë që t'u në lift e. Që shtu veç për presim. Qërë kjëtë që 3 euro i paketum që të mërë burë. A, ka në vjenë helikopteri. Jom shtraja që të lift e dhune mi pres. Mbi kryj kena bat. Pas kanarë, qërë poshtë. Mbi kryj kena bat. Altia kryj në punë ka ja për shansë. Po për normal edhe ajo ka pluma. Kemi është që e gjunë njerë e automatikë më punu e vranë. Bërë një natë balë. Mbi kryj kena të manë që tu ku e mundet. Që t'i ku e ti s'ha as një mes? Po, po, pishon hard burë. Qëta është dyën, qëta është dyën? Po, pishon hard. Ka shkoj që ai heli. A, me në 22% një pësaj. Oh, janë gjeva një. Opa! Mu duft me këcy... Mu duft me këcy bat, se kënë të mhek. A këtë edhe dikush me mua? Se mi përgaditëm për mundëgjit nëhet, mërë burë. Aty në tavan. Sërzit një raketa, ma lidhët. Kajti ku marë gjitë me. Edhe një e ki në krejt që është nëhet i ki. Hadë po shkojmë nëhet i shala kemë fatë me pështu. Ah! Ah! Shuj se i mora që të shfarë basi po boj. A ki energjia di shka bat? Ja, s'kam bez zolë. Shkoj t'ju shkoj. Aha, në gjetën që t'u jetë. Cruise missile! Lifti, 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 lifti. Kuuu. Këtë armë duhet me qelë shokë edhe veç rinë i shtratë aty edhe i shonë pinentit. I sakaton njerëzit. Hadi kështu tash me këtë. Qëre, Hamza ka lujtë. Me qëtë adres të me mi ka marë krejtë. Këto armë mi ka përzih burë. A, një që koka që aty. O, o, pinat,
Nerd, nerd është e dipo. E kom një armë ndoket 70 kila i ka. Kuku! Që kjo bëgë është të armë për lërga. Helikopter, helikopter. Për njerë e pshate. Janë gjeva të. Bravo, këm helikopter, që ta është njësi me nëndim. Që që hek ju në me ndru këto. Tri dit poj me ndru. Ullma. Jënë të në marë bazën më burë. O, së ka të me. Në në shqe. Ona një arë që të më pali dhe ku. 26 e kom energjini. Opa, helikopteri, po t'me po navije. Po navije helikopteri! Shmontim, shmontim, lako. Mushu, mushu. Pësa gjumë? Mushu! Ej, që kom dur base. Pse am baso t'i kusha? Po, po. A shkoj? Në pranë, në pranë. Bravo, qaj. Me mortar, me mortar. Qere dera për... E ka unë prej t'zik, prej t'zik, bas! Sla me vroh këto e... A, më se fuk, marini. Shkova fik! Shkova fik! Më trahtu në shok! Më trahtu e rën... Nuk le... Nuk le... Kapem, kapem, s'kisha me bo... Qa ka bot, mërë vlo? Për të rëtëlloj, qëta? Këpi helikopteri, ku ka... Handikat. Jo, jo, po rëtëllu. A, dhe, shoha, fund është me shu. Qërë nërtë ku e kena njerë në banespat. U këputën të në gjujtë. A në rritë të klifti të tash? Jo që atë klifti, Ron. Basë këtho, hajde ko. O së rejtë që aty, pritëm, pritëm. O ka gjumë pinel ti taj mëre? A një hede, hede me mu, në basë, hetë. Ku i ka të në tje mëra që më basë këmë ki? Ku e... Bebi, këto në ari. Unë e duha bitë ambasedonit, mëra. Jo, hajde. Qërë një? Ku hini në lift ati? Hadë, hec tona, këtona në lift, në qëtë lift poshtë, t'ju dalim nërë krejtë. Ka që i lift ati, që sa më t'ju lypë që t'i zdi? Betëm në, betëm në. Hadë, don, hadë. Që kjo është aj lifti që t'el krejtë nërë. Që t'ju du, dyja qëllin që tash, dyja qëllin që tash. Që pas ka në, o, ka bjen banesa më dohët. O në zoni, a ra? Në zoni edhe mu, edhe mu. Për pak në kanë zoni, kom pështu, ma bo një ekran... Ekran... Ma bo një ekranin në zi qëra që shëtu ra që tash. O i pikselja. Tash në qonë pjot që tona bo. Ka dalje ba, ka pjot që tona. Qëraj, qëraj, qëraj. Iki, iki, iki. Caj, caj, iki. Të ndojmë se në heqë. A u kësyt i ka? U kësyt bëtë. Qërë, qërë e shë. E gjete? Shkoj me marë anin e murë. Ik! E murë, e murë. Qaj e lënjoj, e lënjoj vynë që ti në anije. Ku të dynë ti? Që janë gjeva e lënjoj. Bravo. Qërë, qërë multikill. Bravo, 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 bravo. Në sekundë ja kemi gjithë dytë. Që ku ardhë, këmë këtë cajë përsipre dhe zbrojtë, e brava. E poshë, që që në helikoptere kena? Po, me poshë të dhe po. Po, egziston mundësia batë se në kanë u kanë shushë su. A të thashë? Ra poshtë, ra poshtë. Qem ka e prasë, ka e prasë. O, ka do në shku me marë tenke, në murja. A si s'lëvoz me tankin? Ajë që në të japrish tankin që shtu qe ome. A shve po atje dhe... Avo, 94 ja kom hek, baca. Ma në gjeti se Evrova. Që e dhe doni, e dhe doni. Erdhen proforcime të avansin e për filma, kur kryet krejt. O, jën të në mora, pete.
Where... Kaj me helikopter, po kaj të shtyrë shumë me zinë. Po, po. Qërë kosh, qërë kosh? Po. Qërë po, ajtë të të trinki. Qërë që ti për fundi te është burë. E vrojti teka, teka po këtë e vrojti, po po. Jo, dikush për na i merë mapin shumë shpejt, bat. Qërë mërë, qërë mërë në alë, te, mbi pa në. Qërë ku, qërë qërë ku, lej. Që mbi e, ki e. Kejt bomba të shka. Një e heka. Kejt, kejt për Sipri është mes. E heka, bat, i pastrova. E, bro. Ti veç përësit babosha dhe ta hecin. O pet për na i marim, shkoj shpejt. Ten kënë me marë mujsh. Pikojt, marë vla. O, dikush në ka zhun. A, bre. Ne, ne, kapin që aty e ki. E, më kapin. E, a di sa kështë e rypë që do metë, ku shef kë mërë vla. Jo, që ato e heka, po u bo... A, që nëllko ka e. Nëllko ka në tretin kat. Ma, me nëllë aty. E heka njo, që që? I qava, që që ku? Nëtë në respawnën në... Po kanë gjuhë, po kanë gjuhë! I kajtë mërë vlo? Full më kanë bo, bac. Qëta e që më to, bac? Bac, një e kena më bas! Po, jëmë ka e presë që të nëllë. Yes! U, del, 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 shpejt! Miro, pështova. Aaaa, ma s'ja fut palidhje! O, i shala nuk më shë. Që që që? Ku, janë gjeva një e? 75, 75 janë gjeva. Ma janë gjeti se e këmë vrojë dhune. Qërë i nëllë, tash pishtuit mundem i po ata bat. Qërë i nëllë? Qërë, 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 qërë. Ate që të poshtë, një katë ma poshtë, hecë. Që të pojë mundem. E, tash. Nuk dija u shtrej, saj, a qka puna t'ki. Ku, krejt asista, ben, në unën. Shkaj RPG! GGG, undet? Lej flesh, sa... Opa, shupin basi, no, ka dorën basi, met. Një e hek, ha, tash... Ja futi suicide. Jo, ma. Suicide squad. Suicide squad. Mu isha me shku nërë në banes, ta është miro puna. Mas pa. O, e heka, e, që, më heki tjetëri. Priko, që i shtrem këtu kërkakone, e. Fadam të shajze. O, pas i zlos. Edhe ty e rëm. Ja, është Moldova. Bravo, a po shkojmë nëllë manes? Riqi, Riqi, shkoj Riqi. Shkojmë nëllë. Preki të punë. Hajde shumë, sorry. Opa. U shpërë të fjetësh. Qo bumëre? Jo, ma shfarte. O ndalat muzikë, ej? O telefonë. Dale, dale. Kopi raketa që do? Pala, bati, s'po di që shko qaj ma spari. Qara ti poshtë ati ku t'ja fërdoroj një, direkt nga qërë. Qërë se ka kop, to që poshtë i shtrejnë e, duhet me shdryp një. E, nërk, doke për bol, i kina me snaj për bol, bati. Nëse e nërk, i kina t'banes. Ka kërkush aty meci, që aty t'y që? Jo vërnat në nes nërk, bac. Jo që ku e mune për përbol që e kom ato matë modën. Jo kjo ma e modën e po që të përbol që e kom. Të këshyri ku e ti marë bosu, për mi që donin për shohë. Që ku e bac, apo më shë posh? Përbol të e burë, veç këshyri që e banes e tje. Po, po, e banes a përbol aty e. A ko? Ja. Një keun e heka, bur. Dy kemës. Miro.
Edhe një pi u vjen mbas bat, sa shu vjen? Pa u bo një minut sa shu vjen. Se po është hard. Se prezi naju, ashtë të të. Po tash në kon... Tash në kon shaj, bur. Kush po gjun? E po ajo është, sigur. Shurë ti si me sniper ki. Qe që po në vinë me lift e? Rëti që aty unë është të përsipri. Një heka, se ka pizolla bre. Që edhe një ka vjen me lift e? Tash ja, fërfullojmë nga bombushkin vrenda. O, më dhoni të gjithë bombe, dyjo ne, dyjo, bravo. Që unë gjithë 80% e, 80% e kom hejë, bravo. 80%, më dhoni me bombe, deshta me fry bombe. E petër dhe një e kena banes në e ti. Malta? Po. E lifti. A shumë. Po shkruni në e banes, se ty ku kemë. Ta që po vijë dhërë prisë. Të presë të lifti, po bush. Që e, që e, për të vërë. Dhe unë jam basë juve. Ka të shpejtë se 47. Futu edhe, futu. Ta është veç një bombe ose një C4 është edhe ecen. E bombe s'ko, e arzita. Kësë është kërkush? Shto kërkush? Qërë bombe, bravo! Mi s'ne përri s'deshta me prej, po e lash. Qërë. Adrenalina më qullë, për kësaj vjetë. Super një me është, e murem edhe këtë bazë. Hadë po shkojmë që aty bile po këtësejmë, dhej 20 dhej sot kryet, pekalojmë lumin. S'kena shansa me mbri. A, s'ka shansa me mbri. Ti mbri nëse ki këtësi në elë. Ti në elë, ti mbri ve. 3 2 1 Po kryet. Wow, bitë shumë edhe të mirë kena fitu që të lojë. Mos rëmë me bosherë, shijem vitë në nëshme.